Koleksionin mbretëror Adam i Difrash, rikrijuar për gjatë një shekulli në periudhën 1880-1970, është ekspozuar për herë të parë në Muzeun Historik Kombëtar në kuadër të 83 vjetorit të krijimit të monarkisë shqiptare. Koleksioni cilësuar një pasuri e trashëgimisë së shtetit shqiptar përfshin objekt të mbledhura nga Gjergj Adamidi Befrashëri, patriot dhe diplomat shqiptar me banim në Egjipt dhe Zvicër, objekte që më pas i dhuruan nga pasardhësit e tij princi trashëgimtar Leka. Në prezantimin e këtij koleksioni në kujdesin e princit Leka, kryeministri Berisha vlerësoi figurën e mbretit Zog dhe sidomos përpjekjet për konsolidimin e shtetit shqiptar që në kohën e mbretërimit të tij kishte vetëm 13 vjet që kishte fituar pavarësinë. U përbalë me të gjitha rëqësit, racizmat e ekra antishtiptare, rajonare dhe ndërkombëtare, por me një diplomaci të shkatë. Bërë një gjithë shka të konsolidoi pozitën politike të shtetit të ri shtiptar. U përpoqë të krijoj njësira, lidhje, në mënyrë që shtetit shqiptar të konsolidoj. U angazhuar në një ndërtim të suksesshëm të vendit, mbretëria ushtruar, pa diskutim, në një shtet, në një monarki konstitucionale. Natyrisht, Shqipëria dhe mbretëria shqiptare që viktime e parë në Europë e luftës dytë botërore. Por, kurorë, vazhdoj luftën e saj të vendosur. E vërteta është se mbështetësit e mbretit, zogistët, pra, ishin linja më e kristalit e luftës për shirim të vërtet kombëtar. Kryeministri shprehu mirënjohje për periudhën e mbretërisë, ndërsa kërkoi ridimensionimin e figurës së mbretit Zog. Historia vazhdo të jetë një njerëk e keqe për shqiptarët. Dhe kësaj rrade e kam fjalën në vepra, në shkrim. Ajo nuk ju ka thënë shqiptarëve akoma të vërtetat e tyre. Ajo sërish është mbuluar me hir toksik të regjimit diktatorial 45 vjeçar. Edhe një herë bëj thirrje historianëve të këtij vendi të hapin arkivat dhe të thonë shqiptarët të vërtetat historike të tyre ashtu siç janë. Zogu përball me përpjekje të pandershme të personaliteteve të ndryshme të asaj kohë, të cilët në mënyrën më absurde rrëzonin gjerë paravendosjes kurorës çdo javë nga një qeveri, dhe absolutisht të gjitha për llogarit atyre fuqive që nuk donin ekzistencën e Shqipërisë. Historia duhet të flasë me të vërtetat, si që janë, se këdo i një mojë shqiptar. Koleksioni nisur nga Gjergj Adamidi Befrashëri dhe më pas nga i biri i tij vetëm, Paul Adamidi, përfshin një fond të rëndësishëm që ilustron historinë dhe kulturën shqiptare. Në këtë fond përfshihen kostume popullore, objekte porcelani dhe skica të krijuara nga artistë huaj të kohës që paraqisnin burra dhe gra me veshjet e tyre popullore të trashëguara apo bler nga familja Frashëri. Pjesë e këtij koleksioni janë dhe pistoletat me gdhëndje të argjent ose të lara me ar, që datojnë në fund të shekullit të 18. Objektet më të hershme të koleksionit mbretëror Adamidi Frashëri përkasin shekujve 10-11, ndërsa ai më i voni i vitit 1970.